Mirëmëngjes. Ja po erdhi dhe Hana. Sa pari më susja ju uron mjaft të mbar. Ju uron edhe një muaj të mbar, sepse është dita e parë që ne po takohemi në muajin maj. Lënda që do të zhvillojmë sot është lënda e gjuhës shqipe dhe tema që do të trajtojmë është grupi i kryefjalës dhe grupi i kallëzuesit. Rezultatet e të nxënit janë: ju do të dalloni grupin emror të kryefjalës dhe foljor të kallëzuesit në fjalin e thjesht të zjeruar. Ju do të përcaktoni fjalën bërtham të secili grup. Ju do të dalloni nëpërmjet pyetjeve për bërësit e grupit të kryefjalës dhe të grupit të kallëzuesit. Fjalët kyçe janë grup emëror i kryefjalës, grupi foljor i kallëzuesit dhe bërthama. Si gjithmonë ju e dini që ne e fillojmë me rubrikën kujto. Atëherë, në mësimin e kaluar, ne folëm për gjymtyrët kryesore dhe thamë që ato janë dy gjymtyrë kryesore në një fjali. Kryefjala dhe kallëzuesi. Çfarë kemi thënë për kryefjalën, çfarë dim për kryefjalën? Ne dim që ndryshe quhet vepruesi, ose themi ajo për të cilën flitet në fjali, ose ndryshe personazhi kryesor i fjalisë. Kemi thënë që gjendet me pyetjen kush që përdoret për njerëzit, cili, cila, cilët, cilat për njerëzit, kafshët edhe sendet. Kemi folur dhe thamë që shprehet me emër, për emër, numëror ose grup emëror. Kemi thënë për kallëzuesin, kemi folur për kallëzuesin se ndryshe ai quhet veprimi. Pra veprimi që kryhet nga vepruesi, nga personazhi kryesor, veprimin që bën personazhi kryesor. Kemi thënë që gjendet me pyetjet ç'bën, çka bër, ç'do të bëj, shprehet me folje, folja jam plus emër, folja jam plus mbiemër. Te këto të dyja do të ndalem pak, sepse vura re, te kushtrimi 4 i mësimit të kaluar, disa prej jush më kishin nënvizuar vetëm foljen është, që është veta e tretë numri 1 në i foljes jam në kohën e tashme, por ajo në morfologji duhet nënvizuar vetëm folja është, por ne kemi hyrë në kapitullin e sintaksës dhe në sintaks kur folja jam shoqërohet nga një emër ose nga një mbiemër, do të nënvizohen të dyja si kallëzues. Megjithatë, ne do të ndalemi dhe në mësimet që vijnë pas kur të marrim nëse shprehet kallëzuesi. Le të kalojmë tani në një situatë tjetër. Siç e shikoni, mësuesi këtu ka sjell pamjen e një mësuesi që është duke shpjeguar dhe pikërisht ndodhet në lëndën e gjuhës, në orën e gjuhës shqipe. Po flet për kryefjalën dhe kallëzuesin. Tani do të shfaq fjalin e parë. Mësuesja shpjegon. Pra, kjo figurë më sjell këtë fjali. Mësuesja shpjegon. Fjalia e dytë, mësuesja ime e gjuhës shqipe shpjegon me pasion të madh. Në të dyja rastet, dyja fjalit po flasin për mësuesen e gjuhës shqipe që është duke shpjeguar. Çfarë të përbashkët kanë këto dy fjali? E diskutuam edhe tek mësimi i kaluar. Atëherë, për të gjetur të përbashkëta, ne fillojmë me pyetjet. Kush shpjegon? Pra për përdor pyetjen kush, sepse mësuesja është një njeri. Kush shpjegon? Mësuesja. Në të dyja fjalit, ne kemi gjyrosur me të kuqe fjalën mësuesja që është kryefjala. Ç'bën mësuesja? Mësuesja shpjegon. Në të dyja rastet, ne kemi gjyrosur me blu fjalën shpjegon, foljen shpjegon që është kallëzuesi. Pra, e përbashkëta e parë e këtyre dy fjalive është se këto dy fjali kanë të njëjtën kryefjalë, që është kryefjala mësuesja, dhe të njëjtin kallëzues, që është kallëzuesi shpjegon. Tjetër, ne kuptojmë, meqense të dyja fjalit kanë vetëm një kallëzues, e përbashkëta tjetër e këtyre dy fjalive është sepse ato janë të dyja fjali të thjeshta. Por, e ndryshmja është sepse fjalia e parë është fjali e thjeshtë më e vogël, ndërsa fjalia e dytë është fjali e thjeshtë e zgjeruar.
Tani ne do të ndalemi pikërisht e kjo fjalia e thjesht e zgjeruar. Dhe në një nga rezultatet e të nxënit ishte që ne të dallonim përthamën, të dallonim gjymtyrët e dyta, të dallonim pyetjet që përdonim për të gjetur pyetjet të gjymtyrët e dyta. Pikërisht ne në këtë formë do të operojmë tani. Lexojmë fjalin edhe një herë. Mësuesja ime e gjuhës shqipe shpjegon me pasion të madh. Shohi me kujdes fjalët ime e gjuhës shqipe. Të gjitha këto fjalë më japin informacion mbi kryefjalën mësuesja, më zgjerojnë informacionin rreth saj. Dhe vini me re me kujdes pyetjet që unë bëj për të gjetur këto fjalë që më japin informacion rreth kryefjalës mësuesja. E kujt është mësuesja? Ime. E cilës lëndë është mësuesja? E gjuhës shqipe. Në të dyja rastet, unë përdora pyetjen e kujt ose e cilës, sepse mbani mend fjalët plotësuese të kryefjalës gjenden me pyetjet si është, si janë, që ne i përdorim dhe për mbiemrat, e kujt, e cilës për emrat e rasës gjinore, prej kujt, prej cilës për emrat e rasës rjedhore dhe e kujt për emrat pronor, e cilës për emrat pronor. Në këtë rast, ju kuptoni që fjalët plotësuese të kryefjalës mund jenë mbiemra, për emra, emrat e rasës gjinore ose emrat të rasës rjedhore. Dhe, ja ku po ngjyros me të gjelbër ime e gjuhës shqipe janë fjalë plotësuese të kryefjalës. Kalojmë tani tek pjesa tjetër. Shpjegon me pasion të madh. Folja shpjegon, kallëzuesi shpjegon, plotësohet nga fjalët me pasion të madh. Si shpjegon kjo mësuesja? Vinim re me kujdes pyetjen si e bashkangjis me kallëzuesin. Si shpjegon mësuesja? Me pasion të madh. Pra, po jap informacion shtes mi mënyrën se si shpjegon mësuesja. Dhe e ngjyros me të qelbur sepse këto fjalë me pasion të madh janë fjalë plotësuese të kallëzuesit shpjegon. Dhe në këtë mënyrë ne kuptojmë që gjithë kjo fjali do të ndahet në dy grupe të mëdha. Dhe grupi parë, mësuesja ime e gjuhës shqipe, quhet grupi emëror i kryefjalës. Ndërsa shpjegon me pasion të madh, quhet grupi foljor i kallëzuesit. Pra, nga ky që neve shpjeguam, nga sa shpjeguam, ne kuptojmë nga se përbëhet grupi emëror i kryefjalës. Ai përbëhet nga kryefjala bërtham dhe nga fjalët plotësuese ose ndryshe kemi thënë gjymtyrët e dyta. Pra edhe njerë nga kryefjala bërtham mësuesja plus gjymtyrët e dyta plus ime e gjuhës shqipe. Ky është grupi emëror i kryefjalës. Po grupi foljor përbëhet nga folja bërtham, folja bërtham ose kallëzuesi bërtham, në këtë rast jemi në sintaks, plus gjymtyrët e dyta që ne japin informacion mbi veprimin, plus gjymtyrët e dyta. Dhe kallëzuesi bërtham është shpjegon plus fjalët me pasion të madh. Nga gjithçka që u tha këtu, ne duhet të mbajmë mend këtë gjë, që gjymtyrët e dyta të fjalis janë pjesë plotësuese. Tani, mësuesi do të ndalet pak tek ushtrimet e librit të faqes 228, do të marrë nga një shembull për çdo ushtrim dhe ju do të veproni njësoj siç kam vepruar unë në mësim. Ju lutem të gjoheni me vëmendje deri në fund të mësimit. Atëherë, po lexoj kërkesën e ushtrimit 1. Thotë: veço grupin e kryefjalës nga kallëzuesi në kolonën A dhe të kallëzuesit nga kryefjala në kolonën B.
Le të filloj me kolonën A. Po marë një nga fjalit e kolonës A. Fjalia thot, lulet e oborit kanë lulëzuar. Lulet e oborit kanë lulëzuar. Çfarë më kërkon mua për kolonën A? Të veçoj grupin e kryefjalës. Pra në kolonën A, unë do të veçoj vetëm grupin e kryefjalës. Nuk kam punë dhe nuk kemi punë me grupin e kallëzuesit. Bëjmë pyetjen për të gjetur grupin e kryefjalës. Cilat kanë lulëzuar? Përdor pyetjen cilat, sepse lulet nuk janë njerëz. Cilat kanë lulëzuar? E kam bashkangjitur pyetjen cilat me foljen kanë lulëzuar. Cilat kanë lulëzuar? Lulet e oborit. Është grupi i kryefjalës. Nuk më thot gjej kryefjalën bërtham, më thot vetëm nënvizo, veço grupin e kryefjalës. Në këtë form do të veproni edhe ju në librin tuaj, sepse ushtrimi 1 do të punohet në libër. Verse ju nuk do të punoni me ngjyra, por me laps të zi e dini vetë. Kalojmë tani tek kolona B. Po marë një fjali. Djeli lëshoj rezet e ti të arta. Bëjmë pyetjen sepse na kërkon të veçojmë kallëzuesin nga kryefjala. Pra në kolonën B kemi punë vetëm me grupin e kallëzuesit dhe bëjmë pyetjen. Çbëri djeli? Lëshoj rezet e ti të arta. Ky është grupi foljor i kallëzuesit. Pra, në këtë mënyrë do të veproni ju në librin tuaj tek ushtrimi 1. Por dhe njëherë po e përsëris, nuk do të punoni me ngjyra, por me laps të zi. Sepse, ju e dini që ato libra do të kalojnë tek pasardhësit tuaj. Kalojmë tani tek ushtrimi tjetër, tek ushtrimi 2 i faqes 228. Kërkesa thot, nënvizo me të kuqe grupin e kryefjalës dhe me blu grupin e kallëzuesit. Pra, nëse tek ushtrimi 1, se cilën nga këto kërkesa i kishim të ndara për fjali të ndryshme, këto kërkesa i kemi të bashkangjitura në të njëjtën fjali. Ja ku po e shfaq fjalin, qeni plak i komshiu tim, më një që larg. Kemi thënë për të gjetur grupin e kryefjalës, fillimisht ne do të drejtojmë pyetjen për të gjetur kryefjalën. Cila është pyetja? Pyetja në këtë rast kemi cili, sepse qeni nuk e kemi njëri. Cili njeh që larg? Cili më njeh që larg? Cili më njeh që larg? Qeni është kryefjala. Ç'bën qeni? Shikoni si e lidh pyetjen me kryefjalën. Cili më njeh? Lidha pyetjen me kallëzuesin për të gjetur kryefjalën. Ç'bën qeni? Po lidh pyetjen me kryefjalën për të gjetur kallëzuesin. Ç'bën qeni? Një. Në të dyja rastet ne kemi gjetur kryefjalën bërtham, kallëzuesin bërtham. Tani për të gjetur grupin e kryefjalës, e këtë më kërkon mua, na vinë ndihmë ato pyetjet. Si është ky qeni? Plak, pra plak që nga pjesë plotësuese e kryefjalës. I kujt është qeni? I komshiu tim. Qeni i komshiu tim. Pra vumre që fjala plak dhe fjala i komshiu tim më plotëson kryefjalën qeni dhe unë e nënvizoj të gjithë me të kuqe. Dhe thot nënvizo me të kuqe grupin e kryefjalës, e nënvizuam. Vazhdojmë tani të grupi i foljes. Kë një qeni, mua më. Kjo trajta e shkurtër më është pjesë plotësuese e kallëzuesit një në rasën kallëzore. Kë mua më është për emri vetor në rasën kallëzore plus trajtën e shkurtër më. Sa më një ky qeni? Ai më një që larg mua. Pra, edhe fjala më edhe fjala që larg plotësojnë kuptimin e kallëzuesit një dhe
e nënvizoi të gjithë me blu. Ky ushtrim do të zhvillohet në fletore. Pra, do të shkruani tekstin dhe pastaj do të nënvizoni me të kuqe grupin emëror të kryefjalës dhe grupin foljor të kallëzuesit. Tani do të ndalem pak të ushtrimi 3. Kërkesa e ushtrimit 3 thot, dallo përbërësit e grupit të kryefjalës dhe të grupit të kallëzuesit. Një pjesë e këtij ushtrimi do të punohet në libër dhe pjesa tjetër në fletore. Filloj me pjesën që keni në libër. Lexoj kërkesën. Degët e ti të gjelbra e të gjata bien mbi ujin e liçenit. Pra kam zgjedhur një fjali nga ushtrimi 3. Më thot dallo përbërësit e grupit të kryefjalës. Pra fillimisht ne do të gjejmë grupin e kryefjalës, pastaj do të dallojmë përbërësit. Do të gjejmë grupin e kallëzuesit, pastaj do të dallojmë përbërësit. Dhe fillojmë. Cilat bien mbi ujin e liçenit? Cilat janë ato? Degët e ti të gjelbërta e të gjata. Ky është grupi i kryefjalës të cilin ju do ta bëni në këtë mënyrë me laps të zi në librin tuaj. Që bëjnë degët e gjata dhe të gjelbra, bien mbi ujin e liçenit. Kam nënvizuar grupin e kallëzuesit dhe kam futur në një kuti grupin emëror të kryefjalës. Në këtë mënyrë ju do ta punoni në libër, pra duke përdorur këto etiketa, njëra në formën e një kutije të hapur dhe tjetra e nënvizuar në mënyrë të tillë që të mos e kopjoni tekstin në fletore. Pasi të keni bërë ndarjen të tillë, dallimin e grupit emëror të kryefjalës dhe të grupit foljor të kallëzuesit, do të kaloni në fletore. Në fletore se cilën prej këtyre fjalive do t'i paraqisni në këtë formë. Grupi emëror i kryefjalës, marrim grupin emëror të kryefjalës. Këtu do të dalloni kryefjalën bërtham nga fjalët plotësuese. Cili është grupi emëror i kryefjalës? Degët e ti të gjelbra e të gjata. Cila është kryefjala bërtham? Cila? Degët. Plus e ti të gjelbra e të gjata. Kështu me ngjyra do ta punoni në fletoren tuaj. D'akord? Kalojmë tani për grupin foljor. Grupi foljor i kallëzuesit. Ç'bëj në degët? Bie. Ky është kallëzuesi bërtham. Plus fjalët plotësuese. Ku bien? Ku bien këto? Mbi ujin e liçenit. Në këtë rast ju do të punoni dhe duke përdoru këto pyetje do të keni më të thjesht dhe do të përvetësoni të gjitha njohurit që kemi marë për të gjetur pjesët përbërse të grupit kryefjalës dhe të grupit të kallëzuesit. Tani, s'më mbetë gjë tjetër, verset ju uroj, punë të mbarë dhe miru pafshim.